Rrugë që rrugën, ka vetë rrugën, ka vetë rrugën. Esmeralda është një nga hyrjet e gjykatës kushtetuese pikërisht kjo ku kryesisë së Kuvendit, prokurorët e prokurorisë së posaçme është pikërisht prokurori Dritan Premçi, i cili ka dhe çështjen e zëvendës kryeministres Belinda Balluku, nuk po së bashku edhe me prokurorin e posaçme zoti Klodian Braho, të shoqëruar siç kohet edhe nga efektivët e Gardës së Republikës, po drejtohet drejt mbledhjes ku pritet të mbahet pikërisht mbledhja e Këshillit të Mandateve për kërkesën e prokurorisë së posaçme në lidhje me le të themi një masë më të ashpër sigurie për zëvendës kryeministren Belinda Balluku, ndërkohë që pak minuta më parë ka mbërritur Po, sot në orën 10 ata kanë pasur një ceremoni, pak ishte dhe emëruar një ceremoni zyrtare për të dhënë postin në detyrë të prokurorisë stafetën e detyrës.